të trembin. Po ky është një mision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Sot nuk është e hënë, edhe pse sot është e vështirë ta verifikojmë me ndeshjen që luhet gjithur me ne. Dhe herë mas herë kam kështu rënqethje sepse dëgjoj britma stadio, domethënë studiot tona ndahen nga një mur i trash, por gjithsesi shumë ngjitur me atë që po ndon stadium. Kështu që dëgjova edhe njërin që binte me grusht betonit andej dhe bënte tak tak te nga ana jon. Por më duket se janë akoma 0-0 apo jo DJ Wiz? Ç'bëhet me ndeshjen? As ka filluar akoma. O, këto janë trokitë kështu, këto janë këta nervozët përpara se të fillojë ndeshja. Besoj që në jetët tuaja tashmë ka hyrë diçka e bukur që është Big Brother VIP. E ku ka gjë më të bukur se sa, don sa herë kishim ëndërruar të shikonim si i lan dhëmbët Fifi, për shembull. Dhe ja ku na u dha mundësia. Pra po shohim gjëra që nuk e mendonim që do të përjetonim dot kurrë në jetë. Javën e kaluar pati një moment shumë vetë menduan që ai momenti i takimit aty çiftit ku diun që ishin ndar dy VIP-at të ndar që bashkohen aty në sy të gjithëve, emocion i madh. Unë mendoj që gjëja më e bukur që ka ndodhur në këtë show është momenti ku njëra nga pjesëmarrëset deklaroi që ka vuajtur, ndoshta dhe vuan, nga ankthi. Moderatorja e kaloi me buzëqeshje shpejt e shpejt, domethënë o sa bukur, edhe arkivoi si rast. Unë mua më shumë keq që nuk patën mundësi për t'u ndalur dhe për të bërë një sensibilizim të vërtet me këtë gjë, sepse ankthi është ajo gjëja që na ka hyrë të gjithëve nga pak. Domethënë kush e ka në dozat mëdha, kush e ka në dozat vogla. Gjithta njerëz që bërtasin rrugëve, që shohin shtrëmbër, që bien burive, janë thjesht njerëz që nuk e kanë, ai që bie buris mbrapa te nuk e ka me ty. Po i ka një hall me veten e vet. Edhe atë hallin që ka brenda nuk di si ta shfryj dhe shfryn duke rënë buris. Dhe unë vrej që kemi shumë njerëz të ankthshëm rrotull, depresion i madh, edhe ekonomik, edhe shoqëror, edhe kulturor. Gjë më e rëndësishme janë dhëmbët e Fifit që lahen. Dhe ndoshta kishte qenë momenti në show që ndaleshin pak te kjo gjë, dikush që pranon që ka vuajtur nga ankthi në një vend ku të vuash nga ankthi është një turp i madh. Ku njerëz që po u bien edhe dhëmbadhët nga depresioni tentojnë të buzëqeshin për të thënë që jo, nuk jam me depresion, kur e vetme mënyrë për ta kuruar është që ta pranosh që e ke dhe ta quajmë një sëmundje si gjithë të tjerat. Pra ka ardhur koha që edhe ankthin ta trajtojmë si një sëmundje si gjithë të tjerat. Sepse kur je smur lart në kokë, dhe DJ Wiz e di shumë mirë këtë gjë. Nga që bën jetë natë, ku dhe duhet thënë që jeta natë është e mbushur plot me smundje koke. Don që fillojnë të nesërn masi ke pirë shumë. Kur je smur në kokë asgjë nuk shkon mirë as me trupin tënd as me të tjerat. Dhe për këtë duhet ju flas për efektin placebo, që faktikisht është mënyra se si trupi jon shëron veten ton. Pra mendja shëron trupin. Efekti placebo. Pra po t'i japun, i dhem koka DJ Wizit, i jap një ilaç dhe i them që ky është ilaç gjerman, dorë me një, më ma heq me një erdhimin e kokës. Ajo gjë mund të jetë thjesht një sheste, po DJ Wiz në momentin që pi vetëm nga mendimi që po pi një gjë të mirë dhe që do bëhet mirë, trupi i tij ka një reflektim, po themi, dhe shëron gjithë pjesën tjetër. Pra truri i tij shëron gjithë pjesën tjetër të trupit. Por siç është efekti placebo, është edhe efekti do thoya un nocebo, kur trupi bën të kundërtën. Kur merr vesh që një gjë e keqe mund të ndodhi, ai e smur veten dhe më shumë. Ka një projekt të tërë që quhet The Spontaneous Remission Project, i cili ka arkivuar ngjarje mjekësore të shumta që tregojnë se si truri jon arrin të shërojë trupin. Po ngjarje që nuk, për shembull, DJ Wizit nuk i besoheshin, njerëz që kanë pasur HIV dhe mbas një mendimi pozitiv, pra mbas një qasje pozitive u është zhdukur, njerëz që kanë pasur gradën e katërt të kancerit, ku diun sëmundje zemre, veshkash, diabetra, tensionra, ku diun tiroide, sëmundje gjitha mund të largohen nëse truri jon në mënyrë gati të pashpjegueshme vendos që duhet ta shërojë vetveten. Tani puna është si të arrim deri atje që ta shërojmë vetveten. Tash le të jemi të qartë. Nëse jemi tullacër dhe duam që truri jon të arris flok, kjo nuk më duket shumë e realizueshme. Pra truri jon nuk mund të bëjë gjëra të tilla. Ose nëse zgjohem një mëngjes dhe dua që gjithë balkoni im të jetë me hashash të cilësisë së parë, për shembull, truri im nuk arrin ta prodhoj këtë gjë. Por mund të shëroj sëmundje që ju i keni. Pra gjëra të brendshme, dhe gjitha kjo është vetëm fal një mendimi pozitiv. Dhe aty ku dua të dal është që ankthi në të vërtetë është armiku më i madh i kësaj
i këtij veçërimi. Po lexoja që pas kemi të paktën 50 shpërthime stresi gjatë gjithë ditës. Njerëzit që janë me ankth i kanë dy fishin apo tre fishin. Por je i vetmuar, je në depresion, je pesimist, je i palumtur në punë. Je në një marrëdhënie mizerabël. Seksi nuk funksionon mirë. Kujtun ka shumë gjëra që mund të funksionojnë mirë për ty, dhe gjitha këto çfarë bëjnë? Të bëjnë që ti thjesht jesh në një gjendje depresive dhe mos e lësh mendjen tënde që të çrrojë. Kështu pra duhet flasim për ankthin, dhe po nuk fol Arbana, do flas unë ditë për ditë. Tash me mas gjithmonë. Sot nuk është e hënë.